kjo po ashtu definon organet kompetente vendimtarëse, zbatuese dhe koordinuese, dhe gjithashtu përcaktohen edhe procedurat dhe kriteret për përfitimet dhe ndihmën që gëzojnë të reintegruarit. Me këtë projekt rregullore pra, personat e riadhësuar mund të jenë përfitues të ndihmës dhe mbështetjes në asistencë për vetëpunësim, përkatësisht financim i plan bizneseve, pavarësisht datës së largimit të tyre. Duke patur parasysh rëndësinë që ka kjo projekt rregullore edhe në rrafshin e përshpejtimit të rekomandimit përkatësisht marrjes së datës për liberalizim të vizave, ju ftoj që të njëjtën ta miratojmë sot.